kërkojmë çdo kusht. Një, paga e monitor sa më shpejt të hidhet, aq më mirë për të gjithë. Dy, ne duam që rafineria të punojë e njerëzit të jetojnë, për këtë punëdhënës e qeveri të garantojnë vazhdimësinë e punës. Tre, në 10 mars të 2017 u ligjërua statusi naftarit. Sot e kësaj dite asnjë nga ne nuk e ka marrë këtë status. Komisioni qeveritar i ngritur për zbatimin e këtij ligji akoma nuk na ka pajisur me material përkatës. Nuk e dim ku qëndron vonesa. 4. Si natëtar të rrezikuar nga sëmundjet profesionale, i kërkoj Ministrisë së Shëndetësisë të ngrejë dhe të kompletojë repartjen e sëmundjeve profesionale në Fier, pasi nga ngrenda po ha ditë për ditë 10 njerëzish. 5. Ministria Energjetikës, si pjesë e asetive të kompanisë Armo, në 50% e saj të marrë masat për të kthyer pagesat mbi një vjeçare, pasi punojësit mbi 50% e tyre kanë fituar gjyqet. Asfiksimi i uzinës shndërrohet në një arkivol dhe jo mushkëri social-ekonomike. Jemi me njëza dhe jo vetëm këtu, por të shkojmë edhe në prefektur, edhe në Tiranë dhe të kërkojmë me forcë, sepse është e drejta jonë.